Koalicioni vëzhguesve vendor ka publikuar raportin e parë paraprak për zgjedhjet lokale që do të mbahen në 21 qershor. Në këtë raport, koalicioni thekson se problem në lidhje me përgatitjen e procesit është plotësimi i KQZ-s, e cila aktualisht ka vetëm 4 anëtarë dhe nuk merr dot vendimi që kërkojnë shumicë të cilësuar. Një tjetër problem për këtë organizat është nevoja e ndryshimit të kodit zgjedhor, ndryshime për të cilat duhet ngritur sa më shpejt një komision i posaçëm parlamentar. Koalicioni vëzhguesve vendor ka dhënë disa rekomandime në lidhje me median, respektimin e kuotave gjinore, votuesit me aftësi të kufizuar, si dhe minoritetet në mënyrë që procesi të arrijë standardet e kërkuara nga ASBE Odir.